Ata manipulojnë me sytë tu e të mitë. Nuk manipulojnë me atë krijes. Kjo tas o tas, goto kjo. Kjo vetë Zoti më në ndryshon. Për ndryshe këta nuk më në shëndëra kërkush me nxjerr plumba, me nxjerr qafka, sorra, lepra për këtujt. Prallan ato. Ato janë pralla. Po, me gjitha të i mashtren njerëzit, i vete iluzion. Mashtrim. Optik, apo dëshim. Jo realitet, mashtrim. Pra. E si e arrin këta? E arrin nëpërmjet bashkëpunim me djajt, me shejtanet një pjesë e tyne, e një pjesë tyne i bëjnë nëpërmjet taktikave të ndryshme. Dy forma. Nëpërmjet shejtanëve i bëjnë. Mund të bashkëpunojnë njeriu me shejtanin? Po, qyshe plot. Tana qka informat, tana send të cilat qojnë drejt një vrasit, mund që ka mundësi e jem, s'pa ku më prish me zveti, më kacafyt, mund që shtë më vra. Edhe e knaqet, rëntera e knaqet. Mirë, a ka njeri i cili 24 orë me kanë rënë me shtësen e mirët. Dhe i knaqet kër arrim me prish burë në grumë. Knaqet kër arrim me shtin bela 2 vllazën, 2 familje. Knaqet aj. Pa i shejtana. Për ata Allah thot në Koran, shejtanet njerëz dhe shejtanet gjin, shejtanet djaj. Allah i qunë ta shejtan, sepse kjo ka formën njeriut, për veprat i ka të drejtshit. Po këtë është njërë jetë përditshme, e vrejnë. Të bëj stikfa. Të bëj stikfa, të lumt. Tek me laqet e Allahut. Njeri nga një herë i shofën do plesh do plakat mira. O, Zot, thot të kapit të ngjy bukën me të ha. Bukën, të me ngjy bukën. Ta që e ëmbel, ta që e mirë. Plak e plak. Mashkull femen. E ëmbel. Qatë flet ëmbel. Po në mirë. Në dynjat kush nuk ka dhe një fjalë keqe. Veç kesh. Kur për jetë nuk e thëmë banë kërkan. Kur për jetë nuk e rëndan kërkan. Jo. Veç mirë. Dhe populli thët, me laqa. Pra kë njeri i përngjan me laqeve të Zotit me vlerat e veta. Dhe shtu e njerëzit. Pra te njeri është ajit me stynit 4 qëtëse këti edhe letë zgjedhë. Feja këtu ka shumë e rëndësi, edukimi ka shumë e rëndësi, menja ti ka shumë e rëndësi. Mirë, pse në ti jem një drejt që larëm? Pse në ti jem një bish? Se mës jem një melace për njerës? S'pa ku atë sa mundem. S'pa ku t'ja mujnë të mirat këqijave, nëse sa rrinjë me kanë tanë jetën e tanë kohën. Po s'pa ku më mundu e vla. Tu fillu me ta fërmit e tu që kinë familje, me grutane, me fmit e tu, me prind e tu, me rrethën të, me kolegët të tu, ma dje dhe me dëshmën të tu me ta që të bëjnë keqë. Unë a thash pak mere si përmeni me emen, edhe s'lut nga këndër tyre, a nëpse mund kanë qënë burg, po në du mi të rëgu aty nëse nuk bindë rangë t'juvë. Ketë drejt me u lutë? Po, kam drejt me lutë. Kundër atyre që të kanë bërë keqë? Po, drejtësi është me lutë, por mirësi është me lutë mirë për ta. Cilën e bënë? A luta pa në thashe zë drejt e o zëj. Oke, do me thonë te mirësia. Po te mirësia, sepse më dhimen, ata me dit ata, që ngarkohen të Zoti. Dhe me ditë ata që shunja do të miren, ata tonë vinë, bënë kërsh me marrë më kërku falje, mu dhe të tjerë këne bëjnë keqë. Qa, nuk mund është më burrimi të bëjnë njerëzve keqë. Të mërë është marrë klikime, mërë është marrë lek, mërë të arre shpine, dikush 2, 3, 4, 5, por mos harra se popullet kumulli mujë nuk të zgjith. Ta qënë Zotit dikan, se kjo është zëllëm. Ta qënë Zotit dikan, heret apo vanë. Pasha Zot, a hupu dhe në barë. Unë në është ades, edhe ka me dek, para shumë atyne që ka bërë zëllëm. Por Zotit nuk des. Zotit është i gjallë. Dhe ne në ditën kemi taku prapë. Kam ikë ditën kemi jetit. Kam shkan ditën kemi jetit. Ka jaman. Do t'japë logari. Sa janë shqiptarët besimtarë? Shqiptarët në parim janë besimtarë shumica absolute tyne. Dhe kjo është vërtetuar edhe kur është bërë registrimi popullatës në 2010-2011. Po flas tash për gjitha fetë që i kemi, jo vetëm musliman. Edhe se musliman, për edhe fetë e tjera. është fetar, por është fetar atësa është, natyrisht, gjitha fejve, masi për dënë ishti, sigurisht se komunizmi kalan gjurme të veta të këti gjitha fejt, i kalan, dhe një numër të njerëzve vetë se ka fërsu në fej. Vetë se ka fërsu. Se nga një herë, presioni madh, vetë që fërsen ideal. Kjo është vërtuar edhe me psikologji. I bën dikuj presion, e vetë sa ngull kamë dhe më shumë në idealin e vetë. O ka pën kauzën e vetë. Dhe i të mbëqë, ti me mytë smonë, shtërim këtë dynjanë. Mirë. Një numër, pra i vetë që ka bo matë fort në fej. Një numër tjetër i ka luhat. Një numër tjetër
nuk i ka lehat në besim, por ja ka gjvesh praktikën e fesë. Në numër i ka bërë ateista krejt. Dhe këta ateista dalin që të këthan pak më herët. Ata, kur janë me neve, buhen si muslimon, kur janë ma të tjerë, buhen ma katolik, se papa në thojza, ma ateist, ma komuniste satite, kardele, kështu me radhë. Shkej komunizmi, erdhë demokracia, erdhë liria e fesë, liria e praktikimit fesë, elhamdulillah për Zotit, dhe njerëzit lirshëm tash deklarohen, kush sa është muslimon, populli shqiptar në përgjithësi fenë e dënë. Nëse më jërëm tash pak më të veçantë me musliman, sepse një ma mirë musliman, po, dhe jërë ma shumicë, në përgjithësi fenë islame e dojnë, edhe ata që nuk e praktikojnë.